Këngët e qytetit tim, kështu ka qenë i titulluar koncerti që sapo ndoqët, një pjesë të shkurtër në ndërtheqjen artistike të Ardit Sericës, të cilin kam kënaqësi ta kem sot në studio. Mirëmëngjes Ardit. Mirëmëngjes, mirëmëngjes Antela. Faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit ti që erdhe. Jam shumë i kënaqur që jam këtu. Duke qenë se direkt mbas një mbrëmje shumë të lodhshme si ajo e dieshme, plot me emocione, je direkt në mëngjes këtu. Të kërkojmë falje që jo, të kemi zgjuar ndoshta dhe të kemi sjell, por faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit ty që erdhe. Do donim në fakt merrnim të gjitha ato emocionet të cilat janë të freskëta. Së pari, si lindi ideja për këtë projekt të ndin? Atëherë, ideja normalisht lindi si që lindin shumë ide, dhe më thënë krejtë rasësisht në një tavolin, në diskutime sipër. Ishte ideja që duhet të bëja diçka, dhe më thënë, në fillim ka qenë ideja për të njësë diçka një koncert klasik. Por duke qenë se isha skeptik për faktin se nuk e dija sa mirë do prite, sa do kuptohe nga publiku, mendova që të bëja një shkrirje mes klasikës dhe muzikës popullore qytetare. Pra, arma më e fortë ishte profesori i mirënjohur Kalmarku, i cili bëri këtë gjën më së miri, pra bëri një shkrirje të mirë fill të muzikës klasike me atë popullore qytetare elbasanëse. Dhe formacioni me cilën patëm krijuar ishte pikërisht për këtë gjë. Nisë të më thonë krejtë rastësisht në diskutime sipër dhe ashtu si që lindin gjithë gjërat e mëdha, besoj nga idetë e vogla, besoj se ja arritëm qëllimit ata që kishim kokë. Si e kanë pritur ftesën të gjithë artistët që morën pjesë? Pam emrat mirënjohur, Vikena Kamenica, Kastrio Tushë? Patjetër, duke qenë se kemi bashkëpunuar me Vikenën dhe hera tjera, kemi bashkëpunuar në skena të ndryshme, fillimisht ishte pak skeptike, sepse më tha që do jem shumë nderuar ta jem në skenë me ty, babajnë tënd dhe të gjithë formacionin, po jam skeptike për faktin sepse nuk kam kënduar kurrë tha këngë elbasane. Dhe besoj tha se do jetë risi për mua, tha patjetër që po nuk e di tha se sa mirë mund të përshtatem unë në këtë rrymë. Dhe i thash që unë nuk e vend diskutim me aftësinë tënde, patjetër që mund ta bësh dhe i sollëm atë gjën që edhe ju do dëgjuat mbrëm, pra një stil krejt ndryshe, në mënyrë që Vikena të ishte brenda kornizave të saj, pa dalë nga kornizat e saj. Dhe besoj se okay, u përvajsu, po u ndjer mjaft mirë dhe realisht kur pas koncertit këtë gjë po më thoshte, që nuk e prisa tha një sukses të tillë dhe ajo më që më ka bërë përshtypje tha është që u ndjeva shumë komode, ta isha pak në siklet sepse ajo me pjesën e popullores nuk është se i ka punët shumë mirë, sepse realisht është një artiste shumë e madhe dhe ka atë stilin e vetë, po... Nuk jemi ishte gjanë rrisaj. Absolutisht, ishte pak jashtë kornizës, por u munduam të asjelim në një trajt që ajo të ishte mjaftë komoda aty ku mundet të këndoj. Ndërko, përsa i përket artistët të tjerë, si e kanë pritur? Artistët të tjerë absolutisht, pa tjetër, me shumë dashuri e pritën ftesën. Sepse ishin të gjithë pjesë e Elbasanit, pas të pjesë absolutisht, absolutisht. I pari ishte profesori, Kastrioti, i cili ishte, lafja e pari që tha direkt, ishte, po të shathu, tha pa tjetër e bapë dhe ti, si që ka profesori, dhe realisht në nëndiroj me pjesëmarin e ti, se është një figurë goxha e dashur për publikun e Elbasanit, e kam vërë gjithmonë në çdo koncert që mirë prite, duar trokitet pa fund, vlerësohet shumë. Dërsa pjesa tjetër e Glantina, Dritani, Vlezrit, Zena, Bilbilet, Elbasanit, pa tjetër që me shumë kënaqësi pranuan ftesën. Dhe realisht ndihem shumë i nderuar, veçanërisht për Vlezrit, Zena, të cilët pranuan me shumë kënaqësi, edhe pse ndoshta nuk kishin mundësi, po për hatër të për respektin tim pranuan dhe erdhën me shumë kënaqësi. Dhe i vlerësoj jashtëzakonisht shumë që gjithë. Si ishte të ishe udhëheqës artistik i artistëve të mëdhenj, por mbi të gjitha i babait, sepse të jesh djali i sopot Sericës, besoj që ka qenë një privilegj, por edhe përgjegjësi e jotja për gjatë gjithë jetës, kam përshtypjen. Absolutisht, unë di të them që ishte një përgjegjësi shumë e madhe, sepse kam një parim, do më thënë, në muzikë unë nuk mund të bëj kompromis, dhe ti jesh e sigur ti dhe gjithë që përse i përket të kësaj gjës që u bëdje, dhe babi im, unë e kam të rejtuar njësaj si gjithë. Pra, në muzikë nuk mund të bëjmë kompromise, ose lëshime, ose hajta bëjmë këshu se s'ka gjë, jo, gjithë gjë do të dali perfekte në mënyrë që të arrijet ajo gjëja që u arritë më brëmë. Pra, mendoj se jemi në një stat që publiku e kupton cilësin.
dhe këto janë këngë aq delikate, sa që sikleti im ka qenë që të fusim duar, le themi, të bëjmë diçka ndryshe, por pa ja humbur identitetin. Sepse publiku gja i njef i ka vite që i dëgjon, i këndon, dhe reagon, dhe reagoj, dhe ky ishte suksesi që unë e shijova më brëm, sepse u mirëpritën shumë mirë, sepse është një risk shumë i madh të fusim duart në një material që kanë sjell mjeshtrat e mëdhenj si dhe ka zënë rënë tek fundi. Lexvini, Zyri, kupton? Dhe jam shumë i sigurt që kjo gjë u prit mjaft mirë sepse shifja reagimin që këndoshin duart trokitën dhe është shumë okay. Po për sa i përket rolit të udhëheqës, ishte shumë, po shumë siklet. Duke filluar me oraret, besoj se edhe mund t'i kem stresuar pak gjithë formacione me provat, me korekcinë e orarit, se i dua pak të gjërat që të funksionojë siç duhet. Po nuk ishte besoj se i tha absolutisht, jo. Nuk thoshte ndonjëherë babi, e po u bëre ti more djalë. Jo. Po të mendoj që dy kratë e mi, domethën babi dhe gjeldo që unë i supozoja domethën pjesë të shpirtit që i kam më të afërt nga gjithë tjerët, këto dy ishin ato që më vonoheshin më shumë. Po pra, se përfitonin nga rasti. Të mërshme. Mirë, një kritik për gjeldon edhe për babin. Po që jo, realisht, ishte shumë përgjegjësi, po ishte edhe emocion shumë i bukur, ishte adrenalin, sepse ishte një eksperiencë e re, pra ti prisje të mlidheshin gjithë, prisje të bëshin 12 veta në një mendje, ishte goxha përgjegjësi, por që, okej, okay, dha frytet e veta. Edhe formacioni në fakt ishte jashtëzakonisht interesant. Po, jashtëzakonisht. Patëm një shkrirje me çunat e Tiranës, ansamblit Tiranës dhe ansamblit Elbasanit dhe besoj se funksionoi mjaft mirë. E drejt. Ndërkohë, përsa i përket përzjedhjes së këngëve, disa për tyre, ne kemi mjaftu shumë këngë të Elbasanit, pse pikërisht ato? Atëherë, për përzjedhjen e këngëve, jam ulë me babin, në një tavolinë kemi diskutuar, sepse na duheshin disa materiale që na jepshin mundësin të ndërhynim, pra të riorkestronim, sepse disa materiale gja janë të ndërtuara dhe nuk mund t'i transkriptojmë, nuk mund t'i riorkestrojmë, sepse ka në të strukturën në vetë, pra ka shumë, Elbasani këngët i ka jashtë zakonisht të vështira. Më besoj që para një jave kam qenë në kontakt me një band nga Londra, band jazzi, dhe kishin gjuar kretë rastësisht këngët e Isuf Mizdyrit e Bodinit dhe kishin gel jashtë zakonisht habitur. Wow, për kjo është shumë e bukur të gjësh. Absolutisht, më besoj, sepse kjo kontakti u kryua nga basisti që ishte mbrëm në formacion. Kishe kryuar kontakte me këtë grupin dhe vajti bëri koncert para dy javësh me këtë grupin, e thritën ka stile, dhe i kishe thënë këtë pjesën e këngëve të Elbasanit, ja kishin shprej që kishin nga jashtëzakonisht habitur nga mënyra se si janë ndërtuar, nga modet që janë jashtëzakonisht shumë interesante, nga ritmet, se ka shumë këngë që janë me ritmet të përzjera, pra fillojnë 5-8, pas të kalojnë 9-8, pra kanë dy ritme brënda një këngë, kanë struktura brënda një këngë, dy struktura të ndryshme. Ndërthurje. Ndërthurje jashtëzakonisht shumë, po shumë interesante, gjë që sot nuk ekziston. Sot është një kohë që fillon një këngë e mirë fillt dhe shkon deri në fund të tillë. Pra ka një strukturë, ka një ide, ka një frazim të përcaktuar. Ndërsa me vërtet këto mjeshtrat kaq të mëdhenj që unë tani që i preka nga afër këto materiale e kuptova se sa mjeshtra dhe çfarë vlerash kanë pasur, sepse kam pas shumë gjëra interesante që po të rishti studiosh janë me vërtet shumë interesante. Dhe na vjen mirë që i kemi këto trashëgimi. Absolutisht. Ndërkohë, feedbacku si ka qenë? Mirë, feedbacku ishte goxha shumë i mirë. Unë dëgjova domethënë fjalë shumë mira, ka marrë mesazhe pafund brëm deri në orët e para të mëngjesit. Qëllimi im ishte që kjo gjëja të shkëlqente, të dilte diçka, një koncert i mirë fillt, të kishte një strukturë, një kornizë të saktë dhe besoj se arritëm qëllimin, sepse pash dhe siç të thash dhe nga reagimi i publikut, besoj se si një projekt i parë që ishte për mua, besoj se shkoi mirë. Një projekt i parë. Presim, le të shohim, po. Por besoj që jo i fundit. Absolutisht. Duke qenë se i pari shkëlqeu. Absolutisht. Tani do mundohemi për një tjetër që të jemi një shkallë akoma më lartë. Dhe për të mbetur pikërisht tek projektet edhe ato se çfarë mendon të bësh këtë kohë, nuk ju kemi parë më dhe bashkarisht me grupin, çfarë po ndos, a do të kemi një këngë të re? Kjo është një pyetje që gjithë na ka mbyt shumë kohë të fundit. Po ja, të mbys. Okej. Atëherë, Gjeldo siç
Tashmë e dim gjithë, ka qenë pjesë e një konkursi pa. Në Itali, nga 17 shtete të gjithë botës dhe për fatë mirë, fitoj rolin kryesor. Pra, nga 17 shtete nga gjithë bota, gjeldë doli, fitoj rolin kryesor. Dhe, duke patë që, le themi, ai po rritë artistikisht në formën e ti, në stilin e ti, ne si grup me nduam që të tërhiqemi, le themi, pak dhe të lëmë të lirë në këtë gjën ku ai po rritët profesionalisht. Çfarë shok është të mirë? Po, absolutisht. Nuk mund të aprivojmë, do më thënë, jo të gjeldon, po asë kënd nga diçka që realisht të do. Ai, unë kam kuptu që këtë pjesën klasike ka pikë të dobët, e do shumë. Kam kuptu që është një nga gjërat për cilët ai jeton, e dashuron pjesën klasike dhe e kemi lënë realisht që të shkëlqejë, të rritet profesionalisht. Dhe me këtë pjesën e koncerteve, grupit, live-ve, jemi tërhequr pak. Jo se nuk, jo se jemi ndarë. Mirë, kjo është lajmi, që nuk është ndarë, gjithsesi grupi. Absolutisht. Është gati aty për çdo projekt. Shumë veta ku i takojmë kështu rastësisht. Po pse u ndati, pse e latë kështu? Po nuk jemi ndarë, i themi, kupton? Është pjesë çike e vështirë kjo, po thjesht kemi lënë pak gjelën të rritet aty ku po shkëlqen. Po ndërkohë, ju vet me çfarë po merreni? Ndërkohë që gjelë të përshkëllqen? Po normalisht, besoj se gjithë duhet gjenë një diçka që të merën, të rritet se cilje në mënyrën e vetë. Unë po merë me këtë pjesën këtu, që jam dhe pjesë e qëndrës artit, skampa, po merë me këtë pjesën e pianos, me pjesën e klasikës, me pjesën organizimeve. Aldo me angazhimit e vetë, Renato po ashtu, kuptonë dhe... Se cili ka marrë atë drejtimin e vetë, le themi që... Për të bashkuar në një pikë... Edhe unë që them të që si më duket si... Për të bashkuar, ndoshta në një kod caktuar në një pikë për bashkët... Absolutisht, si kurse është emri Alar Band. Pa tjetër, besoj se shumë shpet do rifillojnë koncertet, besoj se do kemi dhe projekte të reja, sepse kemi lënë në arkiv disa 2-3 projekte, dhe besoj se do t'i rikthejmë, t'i ripunojmë, t'i orkestrojmë, t'i ndërtojmë dhe t'zjerim këngë të reja. Edhe besoj që do t'i mirëpresim me shumë dashuri të gjithë. Ardit, falenderoj shumë. Falenderoj shumë ty për ftesën. Shumë suksese. Shumë i lumtur që isha këtu. Si faleminderit, ti një dëgjuese edhe shikuese e asaj çka u paraqit dje, të komplimentoj. I thash edhe live dje, por që dua t'i them edhe tani, një koncert shumë i bukur, me shumë ritëm, me shumë profesionalizëm. Kështu që të uroj më të mirat, shumë suksese, edhe me që jemi në prag të ditës së verës, gëzuar ditën e verës, verë të mbarë. Gëzuar, faleminderit. Miq dhe mi, kemi përfunduar për ditën e sotme, do të takojmë sërish nesër nga ora 7:30 deri në orën 8:30 në një emision pak më special. Deri nesër, mundoni në maksimum të shijoni çdo gjë që sjellë sotmja. Mirupafshim.